Të dashur miq, dua tani sot ditën duke falendëruar të gjithë të rinjtë dhe trejat e Tiranës, të gjithë burrat dhe gratë që ishin dje në shesh, edhe pse ditë me shi, ata ishin aty. Energjia, entuziazmi ishte burim frymëzimi. Unë ju jam shumë mirënjohëse, por dhe dy ditë na kanë ngelur deri me 25 prill. Të mos ndalemi, atë energji, atë pozitivitet, atë dashuri që buronte nga zemrat, ta shpërndajmë në çdo shtëpi, ta shpërndajmë der më der, ta shpërndajmë me miq dhe me shokët tanë. Takimi i dieshëm i Tiranës ishte jashtëzakonshëm. Takimi i dieshëm ishte një energji e jashtëzakonshme. Ngjyra e kuqe e flamujve të LSI-së ishte një ngjyrë dashurie e cila depërtoi në zemrat e të gjithëve, jo vetëm që ishin aty, por edhe të qindra e mirat atyre që na shikonin nëpërmjet rrjeteve sociale. E di që është e vështirë komunikimi me ju nëpërmjet mediave, të cilat i ka uzurpuar Rilindja, por mos ndaloni. Shpërndajeni videon, shpërndajeni mitingun. Mos ndaloni, shpërndani emocionet që kaluat dje aty. Mos ndaloni, trokisni der më der, sepse ndryshimi ka ardhur. Me 25 prill, mos haroni, kërkoni votën për LSI-n. Të votojnë numrin 6 dhe të kenë kujdes të mos nxjerrin fletën e pavlefshme.